Mbrëmjen e së premtes kanë ngritur si parin edicioni 56 I festivalit mbar kombëtar të këngës për fëmijë në teatrin Migjeni. Përmes një programi të përzgjedhur, këngëtarët e vegjël u ngjitën në skenën e madhe të këtij kompeticioni, duke sjellë emocione me tingujt e këngëve të përgatitura prej muajsh për këtë festival. Edicioni I këtij viti I festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë rikthehet kësaj radhe në një ambient të mbyllur pas 4 viteve të tjera në ambiente të hapura. Edhe kësaj radhe, organizatorët janë kujdesur për detajet, ndërsa ka rënë në sy skenografia, e cila është kuruar deri në detaje me teknologjinë më të fundit të ndriçimit dhe ekraneve LED. Publiku shkodran, si çdo herë tjetër, të I mbushi sallën e Panteonit Migjeni për të ndjekur nga afër një ndër eventet më të rëndësishme të vitit të organizuar në qytetin e Shkodrës. Këtë të shtunë, pritet të mbahet gjysmëfinalja e dytë për të pasuar me ditën e diel në finalen e madhe, aty ku do të bëhet edhe kuriozimi për të 56-ën herë I fituesit të këtij kompeticioni mbarkombëtar muzikor për fëmijë. Festivali mbarkombëtar I këngës për fëmijë është kthyer tashmë në një traditë shumëvjeçare dhe organizohet nga Bashkia Shkodër dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve me kujdesin e veçantë të drejtorit, mjeshtrit të madh Kyti Malia.